Shijen e Durrës do të thotë përmbytje, rrugë të bllokuara, trotuar të pushtuar nga ujë. As rikonstruksionet e rrugëve dhe as rehabilitimi i kanalit të ujrave të larta nuk kanë mundur të japin zgjidhje kësaj problematike që shoqëron prej ditësh qytetin bregjetar. E gjithë fushatat që ngjyrosur elektorale që para prit 30 qershorit u parapri nga investimet. Durrësi, për disa muaj me radhë, u shndrua në një kantier ndërtimi, ku pasi përfundon të rehabilitimit një rruge, filloni ndërhyrjet nga ndërmarrja e sjelljes kanalizimeve. Shembulli më i fundit është aksi rrugor Aleksandër Goga. Njëherësh, kanali i ujrave të larta mbetet thembra e akilit për qytetin. Vetëm faza e parë e rehabilitimit ka kushtuar 22.176.388 lekë, ndërkohë që problematika mbeti e njëjtë. Ndërsa, vlera e kontratës së lidhur me të njëjtin objekt për fazën e dytë dhe të tretë është 45.558.751 lekë. Pak ditë më parë, Adrianet pasqyroi në kronikat informative gjendjen aktuale të këtij kanali ku mbi sot rënë dotja. I pushtuar nga mbetjet në zona të ndryshme të qytetit, ai është shndruar në një gangren për çdo banor të Durrësit. Mëngjesi i sotëm është dëshmia më e fundit se si menaxhohen taksat e qytetarëve dursak, që çdo vit në të njëjtën periudhë janë të detyruar të mirëpresin përmbytjet.